Me thënë të drejtën me Berenin, është histori shumë interesante, sepse po futesha në dyqanin, në një dyqan aty në Times Square, që unë nuk parashkoj se është zonë shumë busy me turista, shumë e ngarkuar me turista, edhe unë po futesha dhe ajo sa del nga dera, dhe unë thjesht ngrej kokën lart dhe mu duk thash ku e kam parë, mu duk fytyrë shumë e parë. Edhe, si ti rëti po bitë? Jo, edhe i thash, unë griva komplet në moment dhe i thash, të lutëm, lutëm, i thash të lutëm, a mund të bëjmë një foto bashk, edhe ishte shumë, shumë e gatshme, tha, po pa tjetër. Edhe i thash, jam nga Shqipëria edhe ne të duam shumë në Shqipëri dhe ishte shumë shumë e mirë, shumë pozitive. Jemi tana ti thet, po hajde sa kemi shumë parë ne sa kemi çamë ty në këtë. Po. Për atë ne të njohim më shumë. Pa diskutueshme.